Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mjeku jep urdhër. Në këto orë të ditës nuk duhet kur se si të pini kafe. Dëmet që shkakton. Për shumë prenesh, kafeja është të pjesë do mëzdojshme e rutinës e përdiqme. Edi pësponueshme për të nadhe në një nëzitje më të madhe të energjisë që në nevojitet, për të pasur më shumë më mbrojtje gjatë ditës dhe në mbrëmje. Si pas lëntimeve, duhet të shmangni konsumimin e kafes rrethorës 16 ose të pakten 7 orë për para se të flini gjumë, pasi do të ndikoj në negativisht në gjumë tuaj. Një stodimu i botuar në revistën mjekësore të gjumit zbuloj se, konsumimi kafeinës gjatorve të shtratit akoma mund të ndikoj në gjumë edhe gjithashtu mund të ndikoj në efektet e kafeinës. Me gjitha të pjesë në studim, ishi në gjëndje të bini në gjumë edhe pa probleme. Si pas gjumit, zbulimet që pati kafeina në konsumine me njerës në pashtratit, 2 ose 3 orë para shtratit dhe deri në 6 orë para shtetë të shkonin për të fjetur, rezultatet e efekteve mund të ishin disit të njashme. Prandaj ekspertët këshiloj nëse nuk duhet të pini kafen të pak të në disa minuta për parës e të shkoni për të fjetur, pas indikimet anësore të saj në shëndetin tuaj do t'jenë më të mëdhaja. Kafeina përvecë është shë shëndet që mund të ndikoj edhe negativisht nëse konsumohet në mënyrë të gabua. Studimet të ndryshme kanë të reguar se kafeja nuk shërbet vetëm për t'izgjuar nga gjumi, por edhe ullë dhe reziku në prekes nga problemet si dhe menca së mundit të zemrës për shpeton metabolizmi dhe shumë element të tjerë. Për shumicën e nesh, nuk mund të imagjinohet mëngjesi pa një filxhan të preferuar me kafe, megjithëse në mënyra më shpej e shpejtë dhe më e thjeshtë është të detyrohet të kaloni tek kafjalli. Edhe pse shumica nuk rekomandojnë këtë gjë, nuk është të mirë të pihet me stomak të zbrazët. Dëgjoni me kujdes arsyet kryesore përse duhet ta hani çdo ditë dhe të pini kafe në mëngjes. Kafeja ul nivelin e hormoneve. Arsye kryesore për ndjenjën e shtratit të stresit dhe të ankthit është ekuilibri i hormoneve të shkaktuar nga kafeina. Kafeja e mëngjesit me më stomakun bosh mund të ndikojë në prodhimin e serotoninës, e cila është përgjegjëse për ndjenjën e lumturisë. Nëse ndërpritet pirja e kafes me stomakun bosh, do të jeni në humor më të mirë dhe do të, të ndjeheni më në rehat. Kafeja feja rritë sasin e acidit në stomak. Si pas ekspertve, sasia e shtuar e acidit në stomak shkakton urth dhe probleme me tretjen. Këto efekte shpesh do të ndijen gjatë gjithë ditës. Me kalimin e kohës, nivellet të lartë të acidit mund të qojnë në probleme më serioze, të tida si ulqërë në stomak, sindrome zorës i rituar, madje e dhe reflux. Kafeja mund të ndikoj edhe të shkacet e stresit dhe tankthit duke e si edhe një sërë problemesh në trupin të uaj. Sasia e lartë e kafes në trup, do të rizë gjithashtu në djesin e angthit dhe të stresit. Kur pini kafe më stomakun bosh, gjëndja do të bëhet akoma dhe më keq. Kjo është ashtu e përse është rëndësishme që gjithmonë të ani diçka për para se të konsumoni një filxan me kafe, pasi në të kundur të efektet e dëmshme të saj, ndikojnë edhe në rënjen e imunitetit të uaj të përgjithshëm edhe pse shumica e njerëzve nuk mund të bëjnë dot pa konsumimin e të paktën një orë me kafe në ditë, mund të jetë shumë problem për disa të tjerë. Shkenca ka vërtetuar faktin se të pishkave kafe përpara gjumit, jo vetëm që ju le pa gjumë, por ndikon edhe në problemet të tjera të organizmit të përgjithshëm. Shkencëtarët thonë se nuk duhet të pini kafe rreth 6 orë përpara se të shkoni për të fjetur, në mënyrë që t'jeni të shëndetshëm edhe më kualitativ. Nëse jeni të varur nga kafeina për zgjimin tuaj të mëngjesit ose për të qenë aktiv gjatë ditës, duhet të dini se nuk jeni të vetmi. Kafeina stimulon prodhimin qendror nervor, lehtëson lodhjen, arrit për qendrimin dhe ju mban më të zgjuar. Por tregoni të, të kujdesshëm me orare të larta pasi mund të ndihmojnë gjithashtu edhe në dëmtimin e sistemi të uajtë përgjithshëm i mund. Shqiptarët janë të qudit që mbas konsumimi të kafes. Konsumimi kafes në vendin ton i kalon 3 kg për frygë në vit. Kur vim punat të kafeja në botë si edhe në Shqipëri, identifikohen lehtë kategoritë të kategorit ata që nuk e imaginoj në jetën pa kafe dhe ata që kurë nuk e ka në pyrë dhe që duan të e qëndorë prej saj. Por nuk e marrin e ndë gugjimin e përdorimit të saj në mënyra të ndryshme. Përdorimet e kafes janë në vërtet të veçanta, por duhet të dini se. Vendi jonë është një nga konsumuesit më të mdhejt e kafes në të gjithë rozullin të Shqiptarët konsumoj në mbi 20 milion filxan kafe e ekspres në vit dhe mbi 35 milion filxan kafe turke. Kafeja është në qëndër të vëmëndjes gjatë gjithë kohës. Shqiptarët kalojnë në 20% të kohës e tyre duke rëfitur një deri në dy filxon kafe në di. Kjo përbërës mund tjetë i dëmshëm për jetën të pasive. Por para se të vendos një për të lënë kafe dhe të zithni qajra të uajt preferuar, dëgjoni me kujdes e qfar do të ndodhë me trupin të uaj, në rast se vini që të të nërpris një menjerë për dorimin e kafes. Pasit të baras përgjoni negativitetin dhe pozitivitetin, të vendos një linjën e kafes të mërëni sa më shumë informacione dhe të vlefshme që ju jo ofroni jeta, në këtë video do t'ju tregoj mënyrat më të lehta dhe të mundura për të bërë lënjën e kafes një periud më të shkurëtër. Do të keni e dhimbje koke dhe cila do të largohen edhe me kalimin e kohës. Kur e lini kafe, koka juaj dhe të rënduhe ndjeshëm dhe gjithashtu dëshira për të pasur element të ndryshëm në trup dhe të rritet. Kafeja është një stimulues i cili pasi e keni konsumuar rregullisht ka krijuar e varësi. Largimi nga ajo që vjen si pasojë e dhimbjeve të kokës është një prej tyre. Arsyeja e saktë për të shtohet dhimbja e kokës pasi lënia e kafes nuk është arritur, disa ekspertë tregojnë se ajo mund të ketë reaksione në enët e në gjakut. Kur në pikë nuk e pini më kafen, enët e në gjakut ngushtohen dhe shkaktojnë dhimbje. Lajmi mirë është se pas 7 deri në 10 ditë dhimbja do të zvogëlohet. Pas kësaj nuk do të përjetoni dhimbje për të mbytur kur jeni në nshtrojen e kënaqësisë së një filxhani ditor të kafes. Mungesa e kafes dhe lëngjeve të gazuara me kafein shkakton luhatje të humorit. Luhatje e humorit, lodhja dhe acarim janë të pa evitueshme, si kur i thua kafes dhe pjeve me kafein, lam të mirë. Që njerëzit të mos shmendojnë se Ka në lajthitur, më mirë para lajmërojeni për mungesën e lëngjeve të dëmshme që shkaktojnë të paqëndru shmëri që faktikisht nuk zjatë shumë. Do të keni më shumë energji. Êshtë përmendur dhe është më huar. Gjaditve të para të heqes dorë nga kafeja me siguri do të ndjeni më plot energjik. Por shumë prinesh energjia që do të rikthej fuqin do tjetë më e madhe. Njerëzit që konsumojnë kafe me lëngje stimuluese të gazuara veçanërisht në mbrëmje dhe në darkë nuk bëjnë një gjumë të gjetë. Ata zgjohen të lodhur dhe kërkojnë më shumë kafein. Për të hequr të gjitha këta zakone do të fleni më mirë dhe do të keni më shumë energji për të përballuar ditën. Thuajini stresit lëm të mirë. Kur konsumoni produkte me kafein, adrenalina shtohet ndjeshëm dhe në mënyrë të pavitueshme së bashku me stresin. Kur të eqështë dorë nga këto produkte, do të ndjeni më pak në angë dhe në në Për më tepër kafeja dhe pjetë të tjera me kafein kanë ndikime në bugjetin të uaj personal, da i si rjedhoj do të ndjeni më pak e stresuar dhe më me pak shpenzime. Mund të keni luhatje të peshësuar. Nëse pijet me kafein janë të mbushura me kalori, sheqer ose mbëlsues natural, pasi të ishë një dorë për tyre do të ndihmoni organizmin të bjerë nga pesha. Nga në tjetër nëse dëshironi të ishë një dorë nga zakoni këtyre pijet dhe qaj freskët, qaj e shilo se kafe të zezë, Kjo do të bëjë të shtoni në peshë. Kafeja zvogullon përkosisht poreksin dhe shton e ritmet e metabolizmit. Në mënyrë që të pak qoni dëmet, pini shumë ujtë dhe konsumoni shumë fruta dhe perime. Tregoni të kujdetës shumë antioksidantët pasi kanë dikime negative. Informacione në këtë video ka rëmë për qëllim të plotësojnë, të mos zvëndësojnë në këshilën nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit shëndecorë, dhe nuk ka në për qëllim të mbulojnë të gjitha problemet e mundshme, masat para prake, përdorimet, ndërveprimet ose efekte negative. Informacione në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja të specifike, shëndecore, para përdorimit të shdo recete, bëni prova para prake. Pasit të adyqonit këtë video, do i uftoj ati bëni të lajk, like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që do i informohen dhe miq të tuaj.